Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadhit. O më i miri i gjykatësve, o më i drejti i të drejtëve, O më i vërteti i të vërtetëve, o më i pastërti i të pastërve, o më i miri krijues, o më i shpejti llogaritës, o më i miri dëgjues, o më i miri shikues, o më i miri ndërmjetësues, o më bujari i bujarëve. Ty nuk të mungon asgjë. E ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gauth, El Gauth, El Gauth, Khalisna minan nari, ya Rab. وجئتك خاضعا ربي فكن.